Atëherë, pra, neuroni kaluar kemi mësuar në lidhje me përcaktorin, me përshtatje, i cili pra shprehej me prambimra, për emra të ndryshueshëm dhe me numërorin 3, sepse është i vetmi numëror që ka gjini. Sot do të mësojmë në lidhje me përcaktorin me drejtim. Atë që ka ju duhet të mbani mend është se përcaktorin me drejtim shprehet vetëm me emra, shprehet me emra në rastin gjinore. Për shembull, shokët e klasës u treguan shumë të dashur me mua. E klasës është përcaktuar me drejtimin shprehur me emër në rasën gjinore, gjithashtu shprehet me emër në rasën rrjedhore pa parafjalë. Për shembull, djali bleu një shport koshte. Koshte është emër në rasën rrjedhore pa parafjalë. Shumë mirë, mund t'ja vendosim dhe parafjalën dhe përsëri është në rasën rrjedhore. Djali bleu një shport prej kashte, përveç se emrave në rasa gjinore dhe në rasa rrjedhore, ajo shprehet edhe me emër në rasën kallëzore, me ose pa parafjalë. Djali në mëngjes piu një gotë qumësht. Qumësht është përcaktuar me drejtimi shprehur me emër në rasën kallëzore, pa parafjalë. Mund t'ja vendosim dhe parafjalën. Djali në mëngjes piu një gotë me qumësht. Dhe ky është përcaktuar me drejtim me qumësht. Gjithashtu shprehet edhe me emër me parafjalë në rasën emërore. Disa nga shokët nuk erdhën në klasë. Nga shokët merret përcaktuar me drejtimi shprehur me emër me parafjalë. Pra, dhe njëherë, përcaktori me bashkim shprehet vetëm me përcaktori me drejtim shprehet vetëm me emra. Quhet me drejtim sepse e drejton emrin në një rast të caktuar, ku në rastet tona ishte në rasën gjinore, kallëzore, rrjedhore dhe emërore. Gjithashtu ne kemi përcaktorin me bashkim. Përcaktori me bashkim nuk ka një përdorim të ndendur, ashtu siç ka përcaktori me përshtatje ose me drejtim. Ai shprehet me përemra të palakueshëm. Çfarë kuptojmë me përemra të palakueshëm? Janë ato përemra që nuk ndryshojnë, pra nuk kanë gjini, nuk kanë rast, nuk kanë vetë. Këto janë zakonisht përemrat e pa caktuar apo përemrat pyetës. Po fillojmë me përemrat, domethënë pyetës. Sa ditë e bukur sot? Sa merret përcaktor me bashkim? Ç'plani ke për të nesërmen? Merret pikërisht përcaktor me bashkim i shprehur me përemër pyetës, i cili është pra i pa ndryshueshëm, ose ndryshe ne e quajmë të pa lakueshëm. Shprehet edhe me përemra të pa caktuar. Aty kishin ardhur shumë njerëz, shumë përemër i pa caktuar. Asnjë njeri nuk foli për atë ngjarje, asnjë përcaktor, pra me bashkim i shprehur me përemër të pa caktuar. Shprehet edhe me numëror, djali, mbulli, 4 pim, 4 përcaktor me bashkim. Gjithashtu shprehet edhe me ndaj folje, shtëpia përballë ishte shumë e bukur, përballë përcaktor me drejtim. Pra, gjithnjë përcaktori, qoftë me përshtatje, qoftë me drejtim, qoftë me bashkim, si gjymtyrë pra nga e cila ai varet, është gjithmonë emri. Këtë duhet ta mbani mirë mend. Ju faleminderit.